kurët zjeni mundësimet, shamët kritikua, me të poshtrua, me të ofendua, ushqimi më i mirë për njerin është, sepse janë frikacak, janë traumatizu, Hitchcocku ka thonë, krypa e jetës është frika. Suksesin më të bënë botë e ka rritë Alfred Hitchcock me filmat horror. Njerëzit ka nevojë për krypën e jetës. Me shoh, me kritiku, krejtë krypë e jetës. Aja jep shije jetës tyne. Sidomos të popujt, të shtetet, si këto 4 shtetet e Balkanit, 6 shtetet e Balkanit që po përpiqen me hynë bashkësi europiane, e kanë qash largë, sa nëse hynë prap dele zezë kanë me mirë bashkësi europiane. Sepse më ngon edukata. Për fatë keqë, kjo edukat për më ngon të da ashtë shumë, sa asë kuptimin e edukatës nuk e dim. Asë dim që ka dhe thot edukat, asë dim që është bonës praktikë.